Nuk ka dyshim se vizita në Beograd e kancelarit gjerman Olaf Scholz është në fakt ajo që quhet puthja e vdekjes, veprim ky që bën kryemafiozi pasi ka shënjestruar ato që është në radh për t'u likuiduar, kështu tha për median serbe Danas, profesori universitar serb Vladeta Jakonvic, duke potencuar. Vendet e pasura mund t'i lejojnë vetes të kursejnë rezervat e tyre, të mos helmojnë popullsinë me automjete elektrike, duke a lënë pjesën e ndyrë të punës të varfërve, të cilët e kanë lënë fatin në duart e pushtet dashësve të dobët. Në nënshkrimi nga Ane Vučić i dokumentit strategjik me kancelarin gjerman, në fakt do të thotë vdekje e Serbisë, një lloj kapitullimi firmosur dhe vulosur nga Aleksandar Vučić. Kur pyet nëse litiumi është Kosova e re, pra një temë që do ta bëj perëndimin të në përgishta shkelit e shumëta të ligjit nga Vučić, mos respektimin e të drejtave dhe procedurave demokratike, të gjitha për faktin se Serbia mund të jetë një burim i ri lëndëve të para, Janković seksoi ndjekim. Kosova ka qenë dhe mbetjet një çështje politike dhe geostrategjike nga pikpamja e perëndimit. Potenciali energjetik i Serbisë dhe aktualisht rezervat e litiumit në veçanti janë më shumë se çdo gjë tjetër çështje interesave të kapitalit të madh dhe të fuqishëm në perëndim. Kështu që pasojat e brendshme politike që prodhon lëvizje e këtij kapitali janë të kuptueshme. Në të dyja këto raste, Vučić është një kukull në një shfaqje, fundi së cilës është i sigurt, por kozgjatja është e papërcaktuar.